më herët Matoshi që në marginat të po. Procesit Berlinit mund të mblidhet Vučići, Kurti, Scholzi, Macroni që t'jen që t'i ftojnë edhe eventualisht thonë ja kjo është marrëveshja. Oh, ai pranoni, jo, pranoni, se jo, pranoni. Jo, na nuk kemi pas pyetje kushtrim. S'kemi pas pyetje që do të shkuhet nëse në famavishje, po nëse do të hopet ky muhabet. Jam i sigurt. Cili muhabet? Çështja e malveshjes. Po, do të hopet 10 vjet e kam zgjuar. Apo do të hopet malveshja konkrete. Mos kigole se na kemi propozuar të në emision të fol për punën e dialogut edhe janë 100-200 vjet nëse jena çoll. Kushtrim. Desha vetë. Po e thuk sot që do të s'ka shpresë që ketë malveshje. S'ka njohje, s'ka marrëveshje. Por nuk është e mundur të ketë marrëveshje, jo, kushtrim, është e pamundur. Te Kurti se pranon, se pranon këtë kornizën që po vlihet apo jo? Serbia, Serbia na kishit neve me një pozicion. Ku është shala? Serbia, kushtrim, Serbia neve na kishit me një pozicion gati. Pat pozicion nëse kishton unë e një Republikë në Kosovës, po çrë këta s'po ofrojnë kurrë. Çato i kishim pas punë shumë vështirë. Po Shala, ta bëni një pyetje. Çka nëse Kurti e pranon këtë marrëveshje? Çka do të mendoje ti për Kurtin pastaj? Është njëjtë sikur të ecësh dodh në prush. Është pa mund, nuk mund ta imagjinoj dot, jo vetëm Kurtin, asnjë politikan, ka ardhur një kohë, mas 14 Kurtit që asnjë politikan nuk nuk mund ta bëjë një gjë të tillë për shkak se djegët politikisht. Nuk është kjo çështje veç e Kurtit. Pra, Kurti, sipas juve, nëse e bën këtë marrëveshje, digjet politikisht. Hiç nuk digjet. Po no, as nuk e menon bre me bo, leshi nuk e menon. Për shembull, hipotetikisht na përvojë. Për shembull, Çollaku thotë që e bën marrëveshje. Kam informat madje që në draftin që ka pa dhe më thonë Zoti Kurti dhe Zoti Haradine të draft? Propozimin. Po? Dhe më thonë, po konsiderin që marrëveshja ka gjatë favash. Koze... E kështë që shalë më së gotë. Ka mundësi që ti edhe si ki informatat e duhura. Po, po fletë për informata publike që janë, se edhe Haradine ka vështë që ka parë. Disha vetëm një vetëm edhe një qështje. Ajo që ka disha da shumë kisha dëshirë që të komunikoja pak me zotin Sarazin, pak të debatonim. Nuk je i vetmi. E mi thonë, është edhe gjithë shikuesi me neve që është. Që është puna, bre, masi Spania pas ka njëti në anju, masi që të nëshunë anju marveshe pa njoje. Pse s'pën anju para marveshës, bre? Masi pas ka njëti me anju? Ai, bull. Zemë mu përgjishë. Po nuk se o qka të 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 po, dhe, po s'kish dit, as qysh mu përgjigje, dhe qashtu si gjemë, si që përgjigje, s'mu kish përgjigje. Marveshje do t'ket. Dikush do t'a nënshkruj një marveshje, absolutisht. Dikush do t'a nënshkruj një asociacion konform kushtetutës Republikës Kosovës. Absolutisht. Tasht, a e nënshkruj në Kurti? A e nënshkruj në Kurti? A e nënshkruj në dikush pas Kurtit? Fështirë të athem për shkak se nuk mundën të flasë edhe për, si karakter. Po mendoj i jo, politikon. Nuk është ideja karakterit, po ideja indikacioneve që mund t'jap një qeveri. Tash, në më thonë, unë mendoj që çështja targave është indikacioni shumë i sakt. Nëse Zoti Kurti do t'a nënshkruaj apo jo. Nëse Zoti Kurti ka bo para disa mujsh një tërheqje, edhe tash ka bo një gjysmë tërheqje, edhe pas presionit të vazhdueshëm amerikan tërhiqet, për targat, nëse të rrhiqet, unë e shoh që Zoti Kurti do ta nënshkruaj marrëveshjen. Do të thonë nëse të rrhiqet. Mirë, por nëse Zoti Kurti barrikadohet gjë që s'pe shoh që ka mu barrikadu, do të thonë atë deri tash është tregoj për një situatë se çka do me Zotin Haradinaj. Shumë lehtë ka me argumentu kushtrim. Ne këtë çka dim. Vetëm këtë pyetje ja u bën diplomatëve perëndimor. Çysh më garanton